Me kolegun tonë Ermal Qori, i cili do të raportoj në lidhje me atë kërkesë që ka bërë Shqipëria në Kombet e Bashkuara në Këshillin e Sigurisë ndaj Rusisë, pasi janë aneksuar edhe shumë katër rajone më saktë të Ukrainës me disa referendume false, por gjithashtu ka dhe zhvillime të tjera në luftën në Ukrainë. Ermal, të përshëndes, çfarë mund themi në lidhje me këtë kërkesë të Shqipërisë, kur do të mbahet ajo? Të përshëndes, Arber, në fakt gjithçka ishte e papërgatitur dhe sigurisht e paplanifikuar më herë. Dita hanë, me sa duket, pritet që të ketë një mbledhje në formë urgjente rreth orës 15 pasdites, për sa i përket Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, ku padyshim, ashtu sikurse në fakt është konfirmuar edhe më herë, ka qenë një kërkesë nga ana e Shqipërisë, por gjithashtu edhe Ukrainës në raport me le të themi aksionin e fundit ndërmarr nga Rusia me aneksimin e katër rajoneve në Ukrainë. Është një mbledhje, sikur se theksova, e panjoftuar në sensin diçka që vjen në formë urgjente, mirë po fokusi i saj është tepër i qartë, ku bëhet fjalë për të patur në fakt një rezolut kundër Rusisë, ku padyshim fokusi kryesor dhe themi pika kyçe ka të bëjë me aneksimin e katër rajoneve, ku padyshim ashtu sikur sa dëgjohet theksohet që në fakt nuk janë në formë të drejtë dhe që nuk njihen në fakt nga vendet e tjera, ku pavarësisht le të themi mbledhjes së Këshillit të Sigurimit të pak ditë më parë, në momentin kur Rusia shpallë aneksimin e këtyre rajoneve, të paktën në këtë mbledhje që organizua, ku secili vend ka të drejtën e ngritjes së le të themi të vendosjes së vetos, ku dhe Rusia e aplikoi këtë metodë, të paktën këtë herë në mbledhjen e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, ku të gjitha shtetet, pra mbi 127 shtete në fakt, të cilat kanë të drejtën e votës, por asnjëna prej tyre nuk ka mundësinë e vetës, pritet që të ketë në fakt një rezultat sa më konkret kundër Rusisë, sigurisht në mbështetje të Ukrainës, asaj çka po ndodh aktualisht atje. Sikurse theksova në fillim, është mbledhje e cila vjen në një moment le të themi të rëndësishëm, paksa delikat për situatën që ndodhet Ukraina në këtë moment, por padyshim një e cila jep një rol vendimtarës Shqipërisë, por edhe Ukrainës paktën në këtë aspekt ku presin që të kenë një rezolut të miratuar pra në këtë mbledhje ditës së hënë kundër Rusisë. Duke shpresuar që në fakt gjithçka të jetë ashtu sikur se është parashikuar edhe për faktin se Shqipëria ka një iniciativë e themi në këtë rast, pritet që gjithçka të paktën në raport me Rusinë të jenë le të themi në një linjë të gjitha shtetet e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, gjë e cila në fakt do të pasqyrohet, do të kemi mundësi ta ndjekim ndoshta edhe nëpërmjet pamjeve të drejtpërdrejta gjatë ditës së hënë. Mirë, më falenderoj për gjithë këto detaje që përcolle edhe në Studio Live. Faleminderit. Faleminderit juve. Tani ndjekim edhe një material në lidhje me këtë mbledhje të rëndësishme. Do shkojmë në reklama, do kthehemi pas pak për të folur përsëri për ekonominë. Do kemi ministren e financave, zonjën Delina Ibrahimaj. Pas pak.